Ne duhet të shikojmë ato që ka ndodhur, jo në fjalën. Pra, pati një dorëshkrirje të Partisë Demokratike për të gjithë kandidatët, edhe pse me një proces jo të mirë, jo normal, jo demokratik, por hir të një gjëje më të madhe të përballjes me regjimin e Edi Ramës, ju kërkua të gjithë kandidatëve, pra e kisha fjalën për procesin e primarëve, ju kërkua që ato të bashkohen dhe të dalin me siglën e Partisë Demokratike. Pastaj më pas, sigurisht, nëse ne kemi filozofi të ndryshme, bëhet ndarja një herë për gjithmonë. Në fakt, ata nuk e pranuan këtë alternativë. Dhe Zoti Berisha në mënyrë kategorike nuk e pranoi alternativën e garimit me siglën e Partisë Demokratike. Tani, nëse ne do të ishim të gjithë kandidatët do të ishin me siglën e Partisë Demokratike, sigurisht ky regjim do të ishte në rrezik. Se kush i shërben kujt dhe se ndodhi kjo, gjithkush bën analizën. Partia Demokratike e Shqipërisë sot sulmohet nga Edi Rama, nga Sali Berisha dhe nga Ilir Meta, sepse ka dalë jashtë këtij sistemi. Dhe ajo është një parti e cila është në një frymë euroatlantiste, ashtu siç ajo ka lindur në fillim të viteve 90, është një parti, është një alternativë për qytetarët dhe kjo do të jetë forca që do të ecë më tej dhe do ta çojë vendin drejt një zhvillimi evropian krahas aleatëve dhe partnerëve, sepse kjo është një forcë e cila po e ruan dhe ka ruajtur Partinë Demokratike nga eliminimi i saj dhe sigurisht nuk mban me supe hijet e së shkuarës apo perceptimin e për korrupsion. Këto janë elemente shumë të rëndësishme që qytetarët i kanë kërkuar dhe i kërkojnë dhe i duan për një forcë politike. Ndërsa, pjesa tjetër, sigurisht ka problematika me partnerët, apo me dhe me lishmërin. Ne kemi sot një kryeministër, i cili e ka kthyer fushatën elektorale në një fushat të lava, i drejtohet qytetarëve dhe konsideron ata sikur janë një shtresë e tillë që kërkojnë vetëm këtë tallava, por ndërkohë kemi një kryeministër i cili ka një pozicion jo të mirë sot në lidhje me aleatin ton strategjik. Është një proces gjyqësor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne do presim deri në fund se si do të shkojë. Ai është në atë dosje, pra është një hetim 5 vjeçar. Kryeministri i Shqipërisë është investuar që të dalojë pluralizmin në Shqipëri dhe zoti Luizin Basha të vinë në pushtet, kështu që kjo është një çështje vërtet delikate dhe e nxehtë, kështu që kryeministri nuk është në pozitën e tij të fortë në këto zgjedhje. Pra ai është dhe në hallin e tij personal në lidhje me karrierën e tij politike. Ndërkohë kemi dhe zotin Berisha i cili është refuzuar nga Shteti i Bashkuar të Amerikës, ndërkohë kemi dhe zotin Meta i cili ka problematikat dhe është i kallëzuar në SPAK dhe ka procese të cilat janë duke u hetuar. Pra, kemi tre njerëz që përkasin kësaj klase 33 vjeçare, të cilët janë në momentet më të vështira të karrierës së tyre politike. Dhe si mund të jenë ato alternativa dhe të kërkohet qytetarëve që të votohet një alternativë e cila nuk ka të ardhme. Prandaj edhe ne si grupim, jemi ai grupimi i cili kemi një shpresë që qytetarët sigurisht duan një formacion politik që në këto momente në fakt të ketë njerëz të cilët edhe mund të kenë dhënë prova në karrierën e tyre, edhe në politikë, por nuk janë përfolur, por kanë rezultate pozitive dhe kjo është sigurisht një armë e fortë.